Gazeta britanike Daily Mail, një nga më të shiturat në Britani, e quan Shqipërinë si yllin e ri të Adriatikut, duke cilësuar atë si një nga destinacionet më të bukura turistike dhe vend me potenciale të mëdha ekonomike. Parlamenti miratoi mbrëm me 74 vota buxhetin e vitit 2011 pas një seance maraton që zgjati mbi 17 orë. Kryeministri Berisha e quajti atë si draftin e veprave të mëdha, ndërsa Edi Rama e sulmoi sot duke thënë se është tallje me qytetarët. Presidenti Republikës Bamir Topi deklaroi mbrëm në emisionin opinion të gazetarit Blendi Fevziu se nëse opozita do t'i braktiste zgjedhjet e 8 maj, do të bënte një veprim të pamatur. Prej 8 nëntorit, ditës së marrjes vendimit përfundimtar për heqjen e vizave, aplikimi për pasaportën biometrike ka shënuar një tjetër rekord, vetëm për procesin e shpejt janë regjistruar mbi 10.000 aplikime. Europa veriore është përfshirë nga një moti ftohtë, i shoqëruar me reshje dëbore, çka ka shkaktuar probleme kryesisht në qarkullimin rrugor dhe në fluturimet ajrore. Organizata botërore e shëndetësisë jep alarmin se duhani pasiv shkakton 600.000 viktima çdo vit, 1/3 e këtyre viktimave janë fëmijë. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga edicioni informativ i orës 19:30 në Klan. Do të nisim njëherë me lajmin e parë. Gazeta e njohur britanike Daily Mail, një nga më të shiturat në Britaninë e Madhe, shkruan se Shqipëria është ylli i ri i Adriatikut. Në këtë gazetë, vendi ynë cilësohet si një nga destinacionet turistike më të preferuara, sikurse Shqipëria cilësohet një vend me potenciale të mëdha ekonomike dhe një klimë të favorshme për zhvillimin e biznesit. Shqipëria po bëhet gjithnjë më shumë një destinacion jo vetëm i rekomanduar nga të huajt, por edhe premtues në fushën e turizmit dhe të pasurive të paluajtshme. Britanikët, as të parët e as të fundit, tashmë janë të interesuar të investojnë në Shqipëri. Prestigjioza britanike Daily Mail e përshkruan vendin ton si yllin e ri të Adriatikut, një vend që tashmë larg së shkuarës së errët, është plotësisht joshës, jo vetëm për turistët britanik, por edhe për investitorët e shumt të Mbretërisë së Bashkuar. Vendi i vogël ballkanik, shkruhet në artikullin e Daily Mail, fsheh shumë sekrete që presin të zbulohen. Jo vetëm që ka brigje të bukura në Adriatik dhe Jon, por ka edhe një panoramë malore mbreslënse. Vendi, shkruhet më tej, është tërësisht i hapur ndaj investimeve të huaja, ndërsa në fushën e turizmit është regjistruar një numër gjithnjë në rritje të vizitorëve. Shqipëria është një vend që tashmë është kthyer në një oazë investimesh për biznesmenët e huaj, duke ngjallur në të njëjtën kohë interesin e shumë të tjerëve. Nëse britanikët preferojnë zonat bregdetare, Daily Mail këshillon Durrësin, ku arkitektët e kompanisë Woods Bagot, të përfshirë prej kohësh në investime të shumta në Dubai, Londër, Qipro dhe Liverpool, janë të parët që kanë projektuar një kompleks gjigant, rezortin e Gjirit të Lalzit. Çmimet në këtë kompleks luksoz do të jenë nga 44.000 në 204.000 pound për apartamente dhe vila. Më tej, këshillon Daily Mail është Saranda, një mrekulli më vete, ku edhe këtu pritet ndërtimi një kompleksi tjetër banimi me pamje nga Korfuzi madhështor, ku çmimet do të jenë deri në 33.400 pound. Tashmë, 60% e apartamenteve janë shitur. Me këtë artikull, Shqipëria vlerësohet sërish si një vend ku ja vlen të investosh. Kjo jo vetëm fal burimeve natyrore që vendi ynë ofron, potenciali turistik, por edhe fal shtysës që qeveria shqiptare i jep investimeve të huaja. Pas një seance maraton ku vendi ka miratuar projekt buxhetin e vitit 2011 me 74 vota pro dhe vetëm një kundër. Diskutimet mbi projekt buxhetin vazhduan gjatë, ato nisën në orën 10 para ditës së të enjtes dhe përfunduan në orët e para të mëngjesit të sotëm aty rreth orës 5. Ndërkohë, socialistët, opozita ka qenë e pranishme në sallë, por nuk ka votuar me përjashtim të deputetit Ben Blushi, i cili votoi ndonse kundër draftit. Shumë orë debat, kryesisht politik që zgjati deri në mëngjesin e së premtes, kanë konkluduar megjithatë në miratimin e buxhetit të ri për vitin 2011. Buxheti u miratua me 74 vota pro, një kundër dhe asnjë abstenim. Kryeministri Edi Berisha e cilësoi jo për herë të parë si buxhetin më të madh në historinë e vendit, që adreson prioritetet kryesore të qeverisë dhe garanton rritje të qëndrueshme ekonomike. Shpreh kënaqësinë
që sa po votuam buxhetin më të shkëlqyer në historinë e këtij vendi. Buxheti i cili votohet sot si buxheti vetëm në Europë që shënon rritje të madhe rrogash dhe pensionesh. Dhe ju kjo u tërboj, kjo u denatyroj, kjo u çnjerëzoj, por kjo është puna juaj. Politika jonë është politika e ftyrës njerëzore. E vetmja vot kundër buxhetit për vitin 2011 ishte ajo e deputetit socialist Bemblushi. Ndryshe nga grupi i tij parlamentar socialist që nuk votoi megjithse i pranishëm në sallë, zoti Blushi zgjodhi ta thotë me vot qëndrimin e tij ndaj buxhetit të ri. Disa vite më parë, ai që fitonte pak apo shumë pak, taksoi më pak apo as pak. Po Shqipëria po ndryshon, thotë Edi Berisha, jo sepse po fiton, por sepse po takson. Ai Edi Berisha i quhen sot taksim. Në fakt nuk është taksim, është shfrytëzim. Nuk ka vend botë sot, dhe nuk ka kryeministër që takson sot varfrinë në Evropë. I vetmi kryeministri që takson varfrinë sot është Edi Berisha. Me herët gjatë diskutimit të buxhetit, ministri i financave Ridvan Bode listoi disa prej prioriteteve që parasheh ky buxhet, të cilin e cilësoi si zgjidhjen më të arsyeshme për përdorimin efektiv të fondeve publike. Zoti Bode u shpreh keqardhur që opozita nuk e shfrytëzoi këtë rast për të ofruar vizionin e saj për buxhetin e ri të vitit 2011. 35% të buxhetit destinohet për faturën sociale, për të ndihmuar, për të rritur pensionet, për të rritur fondet e ilaçeve, për të rritur fondet e papunësisë, për të rritur fondet e ndihmës ekonomike dhe të gjitha përfitimet e tjera sociale që ka në ngarkim buxheti i shtetit. Rritjen më të madhe e ka investimet publike, të cilat krahasuar me vitin 2010 do të rriten me 22.5%, duke shkuar në nivelin 82 miliard lekë. Gjatë diskutimit të buxhetit, palët u fokusuan dhe në akuzat të ndërsjellta, që lidheshin kryesisht me mënyrën e përdorimit të fondeve publike. Në një debat të tillë, u përfshi dhe kryeministri Sali Berisha me kryetarin e grupit kuvendor socialist, Gramoz Ruçi. Të deklarosh këtu se nuk më duhen pa grante, por më duhet autonomi, në një kohë kur t'i janë dhënë tërësisht takse biznesit vogël dhe 10 tarifa tjera për t'i përdorë dhe administruar për qytetarët, në një kohë që të është 3-4 fishue granti i pakushtëzuar dhe rritur me disa herë granti i kushtëzuar, në një kohë që del qartë si drita e diellit që të gjithë grantin e pakushtëzuar e ke shtruar në rroga për 99. 99 është produkti politik më tragikomik i këtij vendi në 20 vjet. Po e kuptoni ju mua? Në Tiranë rriten në mënyrë gjeometrike sipërfaqe të ndërtimit dhe paksohet taksa e pronës. Ku shkon? Shkon në xhepat të 99-shve, zotëri. Me ardhjen e zotërisë tuaj, menjëherë e trumetuat me të madhe që përgjysmuam taksën e biznesit vogël. Në 2006, pas 6 muajsh, zoti kryeministër, këtij biznesi i shtove tatim mbi fitimin në masën 10%. Pra kjo është e vërteta e taksave për biznesin e vogël të bashkisë. Pra bashkisja përgjysmove, kurse biznesin e vogël i trefishove taksën dhe ja merr në buxhetin tënd. E bëra këtë spjegim, jo se ju nuk e dini, por ata shqiptarë që në ndjekin të kuptojnë të vërtetën dhe shikojnë se çfarë tërgjesh ka të ndisur kryeministri i vendit dhe ministri i financave të një vendi. Kryeministri Berisha solli dhe një tjetër argument mbi mënyrën abuzive të veprimit të Bashkisë Tiranë. Ai tha se tenderat e bashkisë shpërndahen vetëm në pak emra pronarësh, miq të kryebashkiakut Rama. Në tendrat e qeverisime kanë marrë pjesë 56.000 operator nga Shqipëria dhe mbar bota, kundër 8.000 në një vit që kanë marrë pjesë në qeveritë tuaja. Po sa kanë marrë në Bashkinë e Tiranës? Janë totalisht 7 kompani që fitojnë çdo tender të kësaj bashkie. Njëra është Fusha, tjetra është Kunati Dashit, Mati,
koqo e reklamat, shkreli le të ndërtimit, çmetet për ta seksert, lepuri sekserin, pra a ka monopol, po mor zotri, ka monopol në Bashkinë e Tiranës, sepse të gjithë reklamat i ka marrë koçua. Ndërsa kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama sot ka sulmuar buxhetin e vitit 2011 duke i quajtur atë një tallje për shqiptarët. Në bashkëbisedimin e tij me gazetarët atë të ditës së premte, Rama ka deklaruar se oferta që ai dorëzoi për transparencën e zgjedhjeve është rruga e vetme për të nxjerrë vendin nga kriza. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama e ka quajtur si shfaqje vulgare të mazhorancës seancën maraton të parlamentit, gjatë së cilës u miratua buxheti vitit 2011. Në bashkëbisedimin e përjavshëm me gazetarët, Rama tha se drafti ishte një tallje me qytetarët. Një shfaqje jashtëzakonisht shqetësuese për gjendjen mendore të kryeministrit, por edhe për kalbëzimin e plot moral dhe politik të këtij pushteti të vjedhur. Nuk i ka mbetur më asgjë tjetër përveç se të bëj, të zhbëj dhe prap të ribëj buxhete të mbështetur mbi manipulime, shifrash. Kemi një qeveri që punë vetme ka luftën me opozitën. A thua se këtë qeveri shqiptarët e duan aty ku është që t'i mbrojë nga opozita dhe jo që t'u zgjidh hallat dhe problemet e tyre. Nga ana tjetër, Rama i bëri edhe një herë thirrje kryeministrit të vlerësoj si duhet ofertën që ai i dorëzoi për transparencën e zgjedhjeve dhe të miratoi rezolutën e hartuar nga Partia Socialiste si të vetme të rrugë për të nxjerrë vendin nga kriza. Duke e mbyllur këtë. Mbrëm në emisionin në Opinion ka qenë i ftuar Presidenti i Republikës Bamir Topi, i cili në një bisedë përballë gazetarit Blendi Fevziu deklaroi dhe kritikoi në të njëjtën kohë qëndrimet e disa përfaqësuesve të së-majtës për mundësinë e bojkotimit të zgjedhjeve lokale të datës 8 maj. Kreu i shtetit tha se nëse opozita nuk merr pjesë në këto zgjedhje, do të bënte një veprim të gabuar. Presidenti i Republikës Bamir Topi kritikoi deklarantat e disa përfaqësuesve të së-majtës për mundësinë e mosmarrjes pjesë të saj në zgjedhjet lokale të 8 maj të vitit 2011. Në një intervistë të gjatë të tij të dhënë në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu, kreu i shtetit tha se braktisja e zgjedhjeve do të ishte një veprim i pamatur dhe ftoi partitë që të unifikojnë qëndrimet e tyre për miratimin e kodit të ri zgjedhor. Ka pasur një paralajmërim nga opozita, jo direkt nga Partia Socialiste, por nga latë saj, që pa gjetur një zgjidhje për ngërçin e 2009-s, qershorit 2009-s, nuk do të marrin pjesë në zgjedhjet lokale. Do ishte një veprim i pamatur për cilin do që braktis zgjedhjet, sepse Shqipëria sot është më e monitoruar se kur pikërisht për shkak të klimës politike. Ai gjithashtu kritikoi qëndrimin e Partisë Socialiste për mos miratimin e ligjit për gjykatën administrative, por edhe për refuzimin për zgjedhjen e avokatit të ri të popullit. A keni biseduar ju me kreun e opozitës si refuzoi të votonte këtë ligj në mënyrë konkrete për ligjin? Unë natyrisht nuk bëj bisedat karakterit individual, unë kam bërë apele publike dhe është në detyrimin e gjithë secilit që të jetë koshient për pozicionin dhe vullnete të cilat nuk mund të jenë personale. Gjykata administrative ka qenë, është domosdoshmëri. Presidenti i vendit tha gjithashtu se prokuroria mund të kishte një performancë më të mirë sa i takon veprimit për hetimin e politikanëve, ndërsa shtoi se problemi më i madh i drejtësisë në vend është ndikimi i politikës mbi të. A ka dështuar në fakt prokuroria në hetimin e politikanëve? Unë nuk mund të them me nota absolutiste që ka dështuar, por që mund të kishte performancë më të mirë, natyrisht që mund të kishte performancë më. Nuk duhet të referohemi thjesht tek dosjet e fundit, por mendoj që në gjithë eksperiencën që ka institucioni prokurorisë ka mjaft gjëra për të vlerësuar dhe mjaft gjëra tjera për të kritikuar. I pyetur mbi debatin për ndërtimin e parlamentit të ri, Presidenti Topi u shpreh se kjo është një domosdoshmëri e dinjitetit të këtij institucioni, ndërsa sa i takon vendit se ku do të ngrihet, ai tha se kjo është një vendimarrje e politikës, por që duhet konsultuar me ekspertët. Po duhet një institucion që t'i garantojë dinjitet edhe shtetit. Edhe shtetit, edhe deputetit. Po zona ku ai është përcaktuar ndërtohet? Zona këtu pastaj politika mendoj, ky është mendimi im, duhet të jetë shumë e kujdesshme. Në shkuptim. Në sensin pa
parasysh asnjë vend, por është një diskutim thellësisht në parim, duhet të konsultohet me institucionet dhe me ekspertë. Zoti Topi tha se komuniteti musliman ka nevojë urgjente për ndërtimin e një xhamie të re, por shtoi se politika nuk duhet të debatojë për këtë çështje pikërisht në ditën e Bajramit. Lidhur me kaosin në trafikun e kryeqytetit, ai u shpreh se ka nevojë për ndërtimin e unazës së madhe. Madje u shpreh se do të ishte i gatshëm të negocionte mes pushtetit qendror dhe atij lokal në Tiranë për këtë çështje. A mund të ndërmerrni dy sërish një nisëm për të ulur kryeministrin dhe kryetarin e bashkisë për të gjetur një zgjidhje edhe për qytetin? Natyrisht jam shumë i predispozuar. Për sa i takon nismës së televizionit ABC News për një ligë të përbashkët futbolli Shqipëri-Kosovë, Presidenti i Republikës u shpreh se kjo iniciativë do të ishte e mirëpritur nëse miratohet nga UEFA. Vendimarrja është sportive, po impakti është sportiv në fakt. Dëshira është e madhe dhe rregullat janë të tilla që imponojnë edhe një vendimarrje nga UEFA dhe patjetër janë ata që certifikojnë. Në rast se mundësia ligjore nuk pengon, pra e lejon këtë gjë. Si o dashini? Atëherë në rast se ligji e lejon, që do thotë ligji që i referohet çdo vendim i natyrës zyrtare të UEFA-s do ishte i mirëpritur nga secili. Vazhdojmë me lajme të tjera. Kryeministri Berisha ka pritur sot një delegacion të kryesuar nga administratori i përgjithshëm i Agjencisë Valonias për investimet e huaja zotin Filip Suinen. Pjesë e delegacionit ishte dhe ambasadori i Belgjikës për Shqipërinë, rezident në Sofje, Mark Michelsen. Ambasadori belg dhe zoti Suinen e përgëzuan kryeministrin për arritjen historike të liberalizimit të vizave, duke theksuar se vendimi erdhi si pasojë e reformave të qeverisë shqiptare. Ambasadori Michelsen shprehu mbështetjen e qeverisë dhe vendit të tij, i cili mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian për bashkëpunimin e frytshëm e të gjithanshëm me qeverinë shqiptare në interesin më të mirë të Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Ndërsa kryeministri Berisha falenderoi qeverinë e Belgjikës për kontributin e dhënë për liberalizimin e vizave. Në takim u vlerësua se marrëdhëniet shumë të mira me Belgjikën në fushën politike dhe diplomatike janë shoqëruar dhe me forcimin e marrëdhënieve ekonomiko-tregtare. Në këtë kontekst, ambasadori belg premtoi shtim të investimeve të vendit të tij në Shqipëri. Që prej 8 nëntori, ditës marrjes së vendimit për liberalizimin e vizave për shqiptarët, aplikimet për pajisjen me pasaport biometrike kanë shënuar një tjetër rekord. Dhe këtë herë bëhet fjalë edhe për procedurën e shpejtuar për marrjen e këtij dokumenti, për të cilat janë regjistruar plot 10.000 aplikime. Vendimi përfundimtar i Bruxellit për heqjen e vizave me Shqipërinë ka sjellë një fluks aplikimesh në zyrat e kompanisë Aleat për pasaportat biometrike. Numri më i lartë është kryer në qendrat e aplikimit të shpejtë në njësim vendore 3, 4 dhe 10 në kryeqytet. Të dhënat flasin për 10.000 aplikime që prej 8 nëntorit. Unë jam nga Lushan, kam prunë njipin këtu, kemi arë 98, asë kom marë. Më mirë do ishte një sportel 150, një sportel 60. Me kameran tonë kemi parë prej disa ditësh radhë të gjata në 3 pikat e caktuara për kryerjen e aplikimeve të shpejta të pasaportës biometrike. Por ofrimi i këtij shërbimi edhe në 4 rrethe të tjera ka shmangur radhët dhe pritjet e gjata. Që nga nisja e procesit të aplikimit deri në fillim të nëntorit u prodhuan mbi 1.2 milion pasaporta biometrike, pa përfshirë këtu pasaportat e prodhuara sipas procedurës së shpejtë të ofruar nga Aleat dhe Ministria e Brendshme. Fondi Shqiptar i Zhvillimit do të investojë $180 milion për rikonstruksionin e 400 kilometrave rrugë rurale në mbar vendin. Këto investime do të kryen fal donacioneve të huaja. Gjatë vitit 2011, 40 akse rrugore me një vlerë afro $180 milion do ndërtohen në të gjithë vendin nëpërmjet Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Investimi do të jetë në formë donacionesh. Këto rrugë do të lidhin kryesisht fshatrat dhe komunat me rrugët kombëtare, duke shkurtuar ndjeshëm distancat. Ministri i Inovacionit, njëkohësisht dhe kryetari i Bordit të Fondit Shqiptar të Zhvillimit Genspolo, tha se bëhet fjalë për afro 400 kilometra rrugë. Mbasi janë ratifikuar në Kuvend marrëveshjet e kredive të buta zhvillimore nga Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim, $65 milion, nga Banka Europiane e Investimeve, $65 milion, nga Banka Islamike për Zhvillim, 55 milion dhe nga fondi OPEC, 25 milion, dhe ne parashikojmë që me këto fonde, gjatë vitit 2011, të kontraktohen dhe ndërtohen 35 deri 40 segmente me një gjatësi totale për rreth 400 kilometra.
Në qarkun e Beratit do të ndërtohen dhe rehabilitohen 23 kilometra, në Dibër 19.5 kilometra, në qarkun e Durrësit 16 kilometra, në Elbasan 42 kilometra, në Fier 24 kilometra, në Gjirokastër dhe Korçë 13.4 dhe 29 kilometra, në Kukës 13.8 kilometra, në qarkun e Lezhës 27 kilometra, në Shkodër 21.7, në Vlorë 16 kilometra dhe në Tiranë 4 kilometra. Ministri Pollo i pyetur nga mediat hodhi poshtë zërat se këto investime po bëhen për efekte elektorale. Elektorati si i majt, si i djathtë do udhtoj në rrugët që ka ndërtuar Fondi Shqiptar i Zhvillimit apo Drejtoria e Përgjithshme e rrugëve, po ashtu elektorati si i majt, si i djathtë do udhtoj në rrugët me standarde shumë të larta, me gjatësi në total 400 km dhe është e para herë që kreditet të tilla zhvillimore u miratuan kësaj radhe, këto që po përmendim sot, u miratuan vetëm me votat e mazhorancës. Ministri ka shpjeguar se Fondi Shqiptar i Zhvillimit do të nënshkruajë marrëveshje me donatorë ndërkombëtar për të financuar ndërtimin e rrugëve të tjera në Shqipëri për një periudhë afatshkurtër. Rruga kryesore e komunës Dajt ka qenë në fokus edicionit ton, do të flasim sërish sot për të, sepse gjendja e rënduar e saj po bëhet shqetësim edhe për vetë drejtuesit e komunës. Kryetari i kësaj komune thot në një intervistë për televizionin Klan se amortizimi i rrugës po pengon edhe vetë zhvillimin e kësaj zone. Shkatërimi i rrugës kryesore të komunës së Dajtit është një problem edhe për vetë drejtuesit e kësaj komune. Kryetari i Kujtim Qefalias sqaron se ky segment nuk është nën administrimin e njësisë që ai drejton, dhe amortizimi i saj po dëmton edhe vetë komunën e banorët e saj. Ajo është një rrugë që nuk na përket komunës Dajt, është një rrugë që i përket drejtorisë së rrugëve ose bashkisë, nuk e di mirë saktë. Kena shkruajt me qindra, mund të them, letra ministrive përkatësve, deri te kryeministri, siç dihet rrugën në zona e Dajtit, që është tepër e mjerueshme. Aq më shumë që ne ndodhemi në një zonë turistike, që për mua është kot, i thuhet zonë turistike, kur kjo zonë nuk frekuentohet jo vetëm nga turizmi, pas nga banorët e zonës, vetëm nga rruga që është. Qefalias sqaron gjithashtu se nisur nga ankesat e banorëve, vetë komuna është marrë disa herë me mbushjen e gropave, pavarësisht faktit se ky segment nuk është nën administrimin e komunës. Asnjëherë nuk është investuar në atë rrugë nga komuna Dajt. Përkundrazi, 2-3 herë me fondet tona i kena mbuluar ato gropa. Kuptoje, vetëm një mbajtje. Komuna e Dajtit është një zonë në zhvillim, ndaj kryetari i saj shprehet se her pas here investohet për mirëmbajtjen e rrugëve të brendshme, që prishen nga automjetet e tonazhit të rënd, të përdorura nga firmat e ndërtimit. Vazhdojmë me të tjera lajme. Fondi Evropian për Europën Juglindore ka dhënë një kredi për 20 milion eurosh për bankën kombëtare tregtare. Marrëveshja e kredisë e nënshkruar sot do të kontribuojë në shtimin e dhënies së kredive për ndërmarrjet mikro dhe të vogla nga banka. Kjo është marrëveshja e parë e kredisë midis këtyre dy institucioneve dhe i referohet dhënies së kredisë afatgjatë për këto ndërmarrje, të cilat konsiderohen si shtylla kurrizore e zhvillimit ekonomik të vendit. Kryetari i bordit drejtues të këtij fondi, Klaus Glaubit, u shpreh i kënaqur për angazhimin e vazhdueshëm të qeverisë shqiptare, si qeveria e parë në Europën Juglindore që ka investuar drejt për drejt në këtë fond. Ndërsa drejtori i përgjithshëm dhe antari i bordit drejtues të BKT-s u shpreh se nënshkrimi është një tjetër tregues që BKT është një ndër bankat më aktive për dhënien e kredive bizneseve të vogla. Policia e Tiranës ka finalizuar sot 3 operacione, ka vënë në pranga 7 persona dhe ka shpallur në kërkim 2 të tjerë. Pas një hetimi 3 mujor, u finalizua operacioni Vilaç, ka çojë në arrestimin e 47 vjeçarit Halim Koni, lindur dhe banues në Tiranë, për veprën penale të ushtrimit të ndikimit paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Ai u kap në flagrancë duke marrë në mënyrë të paligjshme shumën e 300.000 lekëve të reja në këmbim të legalizimit të banesës së një shtetasi. Ndërkohë, një tjetër operacion i koduar liçeni 2 u finalizua duke vënë në pranga 4 shtetas dhe shpallur në kërkim policor 2 të tjerë për veprën penale të shfrytëzimit të prostitucionit. Një tjetër operacion i koduar Brava e fundit është finalizuar me sukses duke vënë në pranga 2 shtetas të shpallur në kërkim për veprën penale të trafikimit të lëndëve narkotike si dhe të dënuar në mungesë me 7 vjet e gjysmë burg. Këta arrestuarit janë Edgar Mema, 31 vjeç, Nertil Mema, 26 vjeç, të dy lindur në Tepelen dhe banues në Tiranë. Në ngarkim të këtyre 2 shtetasve rëndojnë dhe akuza e një sër vjedhjeve në kryeqytet.
Tirana edhe këtë vit duket se po I pret festat e fund vitit në grinë e zymt e të zakonshme të stinës së dimrit, ndërkohë që qytetet e tjera në mbar botën prej kohësh e kanë sjellë tek qytetarët e tyre atmosferën festive përmes zbukurimeve ngado. Ndërsa Tirana duket se dekorin e vetëm ka dritat e makinave që për orë të tëra qëndrojnë të bllokuara në trafik. Kur stina e dimrit bëhet më e bukur në kryeqytetet dhe qytetet e mëdha të Europës, në Tiranë dimri është më së I zymt. Kushdo që mund të ketë udhëtuar apo jeton në këtë periudhë të vitit në qytetet europiane e në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ka vënë re se atmosfera e festave ka nisur të ndihet. Dritat shumë ngjyrshe, pemët e zbukuruara I gjen kudo, nëpër dyqane, lokale e rrugë. Ky është New Yorku I këtyre ditëve. Pamjet nuk kanë shumë nevojë për koment. Ndërsa metropoli shqiptar ka për dekor të vetëm, këto ditë ndriçimin e makinave që mbeten në trafik. Në bulevardin kryesor mungojnë drita zbukuruese. Pema e Krishtlindjeve këtë vit nuk dihet as ku do të vendoset, pasi vendin ku qëndronte vitet e shkuara në sheshin Skënderbej e kanë zënë makineritë që kryejnë gërmime pafund për rikonstruksionin e qendrës. Ashtu si bulevardi, edhe rrugët e tjera të Tiranës gjarpërojnë në zymtësi. Si rallëherë këtë vit edhe dyqanet, butikët e bizneset kanë vonuar me zbukurimet e xhamave dhe fasadave për festat. Në përballë zbukurimet kanë nisur prej ditësh dhe atmosfera festive që krijojnë ato ka zbehur edhe grinë e motit me shi. Ndaj edhe shqiptarët këtë vit duket se këtë atmosferë do të mund ta shijojnë në këto vende pas 15 dhjetorit me hyrje në fuqi të liberalizimit të vizave. Në kryeqytet është ngritur një njësi e re për t'i ardhur në ndihmë viktimave të dhunës në familje. Kjo njësi është ngritur në bashkëpunim me Ministrinë e Punës dhe Çështjeve Sociale dhe kanë përbërjen e saj specialistë dhe ekspertë që njohin dhe dinë të trajtojnë viktimat e dhunës në familje. Ministria e Çështjeve Sociale dhe Policia e Tiranës kanë ngritur një njësi të re për t'u ardhur në ndihmë të gjithë viktimave të dhunës në familje përmes një stafi të specializuar. Aktiviteti I sotëm është I rëndësishëm për të treguar që tashmë ka filluar të funksionojë realisht në praktik sistemi I referimit të rasteve të dhunës. Çdo ditë më shumë janë aktivizuar më shumë me problemet e dhunës në familje, kanë marrë trajnimet e nevojshme, qoftë qendrën e formimit policor, qoftë në kurrikulat e shkollimit bazë të policisë, por edhe nga trajnimet e ndryshme që janë ofruar nga shoqëria civile. Tani gjithmonë ka një njerëz që është I specializuar. Kjo njësia këtu përbëhet nga 3 specialistë edhe nga shefja e sektorit, dhe në fakt ke këto ne kemi gjetur gjithmonë një bashkëpunim të jashtëzakonshëm. Në nisin e 16 ditëve të fushatës kundër dhunës në familje, shoqata kundër këtij fenomeni publikuan shifra shqetësuese për sa I përket numrit të viktimave. Sipas studimeve, në të gjithë vendin janë denoncuar mbi 900 raste të personave të prekur nga dhuna në familje. Ndërsa Ministria e Jashtme I është bashkuar nismës Ministrisë së Shëndetësisë dhe Kryqit Kuq për dhurimin vullnetar të gjakut. Ministri Haxhinasto dhe stafi I tij kanë dhuruar gjak në ndihmë të fëmijëve talasemik. Kjo nuk është hera e parë që personeli I kësaj ministrie dhuron gjak në ndihmë të personave që kanë nevojë për të. Ministri ka premtuar se dhurimi I gjakut vullnetar do të jetë në mënyrë periodike 2 herë në vit. Thirrjes së Ministrisë së Shëndetësisë që administrata publike të dhurojë gjak në mënyrë sistematike janë përgjigjur edhe dikastere të tjera. Europa veriore është përfshirë nga një mot I keq me temperatura të ulta e rreshtit bore që kanë shkaktuar probleme kryesisht në qarkullimin rrugor dhe në fluturimet ajrore, ndërsa në Britaninë e Madhe pritet që termometri të shënojë -10 gradë Celsius. Europa veriore dhe ajo perëndimore janë bërthyer nga një mot I keq më I ftohtë I gjithë sezonit, I shoqëruar me rreshje të dendura dëbore. Temperaturat në Gjermani, Francë, Britani e Madhe dhe vendet skandinave pritet të arrijnë në fundjavë deri në -10 gradë Celsius. Në Britaninë e Madhe dëbora I zuri banorët e verilindjes në befasi, deri në 10 cm dëbora në këto zona, duke përbërë rreshjet më të dendura të para sezonit në 17 vitet e fundit. 60 shkolla janë mbyllur për shkak të ftohtit, impakti I të cilit ndihet në rrugë dhe autostrada ku sipërfaqet janë të rrëshqitshme dhe të rrezikshme për automjetet. Shikueshmëria e ulët që shoqërohet me motin e keq pritet të çojë në pezullimin e disa fluturimeve në Londër, Paris, Amsterdam dhe Frankfurt. Një tjetër fenomen I pashmangshëm është edhe kërkesa për energji që do të pësojë një rritje të ndjeshme.
Organizata botërore e shëndetësisë ka dhënë alarmin se pirja pasive e duhanit po shkakton 600.000 viktima në botë, pjesa më e madhe të cilëve janë fëmijë. Të dhëna alarmante vijnë nga Organizata botërore e shëndetësisë për sa i përket rrezikut të duhanit pasiv. Studimi i parë global i kësaj organizate thotë se duhanpirja pasive vret çdo vit 600.000 njerëz. 1/3 e viktimave janë fëmijë që janë të ekspozuar ndaj tymit të duhanit në shtëpitë e tyre. Në raste të tjera, duhani pasiv mund të shkaktojë edhe pneumoni, sëmundje zemre, probleme me frymëmarrjen dhe kancer. Studimi kryer në 192 vende të botës thotë se 165 fëmijë dhe 281.000 gra vdesin nga sëmundje të shkaktuara nga duhani pasiv, sidomos në Azi dhe Afrikë. Edhe Europa është e goditur nga ky fenomen. Numri më i lartë i njerëzve të ekspozuar nga duhanpirja pasive janë në kontinent, ndërkohë që ato të mesdheut lindor kanë nivelet më të ulta. Edhe një tjetër lajm në përfundim të këtij edicioni, në prag të festës kombëtare të pavarësisë, rrjeti i studentëve shqiptar nëpër botë ka zhvilluar një diskutim me temë origjina e lashtë e flamurit shqiptar dhe hapi ekspozitën e historikut të flamurit kombëtar shqiptar në vitet 1910-1937. Kjo truez u bë e mundur falë mbështetjes së dhënë nga studiuesi i mirënjohur i kësaj fushë Jaho Brahaj, si dhe koleksionisti dhe eksperti i simboleve kombëtare Shpëtim Sala. Kjo truez shërbeu si një piknisje për nisma të tjera të këtij lloji, ku studentët shprehen gatishmërinë për të sjellë më tepër diversitet, si në tema, ashtu edhe në burime për të cilat ky rrjet do të kujdeset vazhdimisht në të ardhmen. Dhe me këtë informacion kemi ardhur në fund të edicionit. Ju falenderoj gjithëve për vëmendjen, por si çdo mbrëmje ju kujtoj dhe adresën tonë në internet tvklan.al, ku po të klikoni do të gjeni lajmet tona, transmetimet e klanit gjatë 24 orëve dhe shumë informacione e zhvillime të tjera nga vendi dhe bota. Ju falenderoj gjithëve për vëmendjen, bashkë mirupafshim.